Ditra mira njërës morën pjesë në 50 vjetorin e fjalimit historik të Martin Luther King. Un kam një ëndër. Në vitin 1963, afrikano-amerikanët ishin mobilizuar në përpjekje për të kapërcyer diskriminimin racor, që kufizonte votimin e zezakëve në pjesë të Shteteve të Bashkuara, bllokonte integrimin e tyre në vende të mira pune dhe i kishte zhytur ata në varfëri. King mbati fjalimin para një turme për më shumë se 250.000 njerëz, që tregoi rritjen e peshës politike të lëvizjes paqësore, që gradualisht solli si rezultat ligje të reja për mbrojtjen e drejtave civile të afrikano-amerikanëve dhe grupeve të tjera. Gjysmë shekulli më pas, prokurori i përgjithshëm Eric Holder tha përpara njerëzve të mbledhur në Washington se fal pionerëve të drejtave civile, ai është i pari afrikano-amerikan që drejton Departamentin e Drejtësisë. Ai tha gjithashtu se mbetet akoma shumë për të bërë në mbrojtjen e së drejtës së votës për zezakët dhe për të garantuar të drejtat të plota civile për grupet e tjera si hispanikët dhe homoseksualët. 50 vjet më parë Martin Luther King u dheoshi një marshim që ndryshoi jetën amerikanëve. Më 28 gusht të 1963, King bajti në Washington fjalimin e tij të famshëm: Un kam një ëndër, para një turme prej më shumë se 250.000 njerëz, që u bë një ngjarje madhore në historinë amerikane. Marshimi në Washington përfundoi me thirrjen e Martin Luther King se liria duhet të mbizotrojë. Historianët e kanë cilësuar marshimin e Washingtonit si një protestë paqësore dhe frymëzuese, e cila ndryshoi Amerikën.